Këto ishin nominimet për këngën më të mirë të muzikës popullore, të muzikës së popullit në këtë festival. Fillojmë me çmimin e tretë. Je sigurt që ke çmimin e tretë? Atëherë. Po, i treti është. Këtu po shkruan çmimin e tretë. Çmimi i tretë popullore shkon për Hysi, te për von. Për në skenë Hysin te për von, me çmimin e tretë. Natyrisht do të jetë diçka urime. Atëherë, çmimi i tretë për ty do thotë, për mua do thotë një kënaqësi shumë e madhe dhe një shtyrje tashëtutje përpara. Faleminderit shumë gjithë organizatorëve, faleminderit Ziko TV-s, faleminderit publikut. Ndoshta nuk jemi vonu shumë për këtë shtyrje. Jo, as pak e don, faleminderit shumë. E ndjekim këngën. Por mes te dua, ajo ko kaloj.